Ditën e shenjtërimit të Nën Terezës në rrugën Maqedonia përballë shtëpisë muze në Shkup, një artist nga Gjakova ka punuar një mozaik jo të zakonshëm i cili qëndroi ekspozuar për disa ora. Ai është artisti Alkent Pozhegu, shqiptari nga Gjakova, mbajtës i tre rekordeve Guinness, të cilën unë kam në këtë lidhje të drejtë për drejt. Alkent, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, faleminderit juve. Alkent, si lindi ideja e krimit të këti mozaiku për shenjtoren Nën Tereza? Po, me të vërtetë për mua ka qenë një kënaqësi e veçantë kur të paktën si ideja më duhet ta shfaqi një portret nëpërmjet një mozaiku me drithra. Ideja ime ka qenë ta ndërroj figurën e Nënës Terezë me ato mundësi të paktën të jenë falendëruar ndaj figurës, se në stres dhe shpresoj me një kohë për afër të kam mundësi të bëj diçka më të madhe. Na trego disa detaje, pak më shumë informacion se si realizove. Dim që është punuar me drithra për sa orë për shembull. Dhe sa drithra janë nevojitur për ta realizuar këtë mozaik? U ka filluar rreth orës 8:30 mëngjes deri ora në mesditë, ka ora 1:30 e kam përfunduar. Kam punu së bashku me djalin e tezës Florentin. Me vërtet dua ta falenderoj jashtëzakonisht shumë për kontributin e dhënë, si dhe mundësinë e dhënë nga Republika Maqedonisë së Veriut për lejimin e ambientit. Janë shfrytzuar rreth 80-100 kg drithëra në një hapësirë 2x3 për afërt në rreth dimensioneve. Drithat kanë qenë kryesisht pasul i bardhi kuq, misër i bardhi kuq i portokall, oriz, grën fardit e djeli. Dhe gjura 4 kanë qenë disa kokra të spinacit. Zakonisht me drithra punon, le temi kjo është mënyra jote Alkent, edhe punimet e tjera me drithra i ka realizuar, apo kjo është një taktikë e veçantë këtë herë? Po, artin tim që shfrytëzoj rreth kokrave është kryesisht me drithra dhe fora, domethënë të gjitha ato dritha apo fora që me lejojnë për afat gjatë, ato është frizoj. Edhe pse me të vërtet është një vështërsi e madhe, sepse aty ku më kërkohet ngjyra rreth pamjes, me duhet pak kohë më gatë që të asiguroj derisa të më vjen. Dhe si kanë qenë reagimet pas përfundimit të kësaj vepre, le të themi? Dhe ti si e ndjer vetë? Po, me të vërtet, unë thë, si që të se ka dhe pak më njërët, ta ndëroj figurën e Nënës Terezë është diçka jashtëzakonisht dhe ndjenjë e veçantë. Reagimet kanë qenë jashtëzakonisht të mëdha, sepse përshtifja më e veçantë ndaj publikut ka qenë se si një mozaik është duke realizuar nga drithrat. Ka kokrat, ka qenë disa reagime të habitshme dhe gjatë të kohës se kanë përcjell punimin që nga fillimi deri në realizim, se çfarë vepre do të realizohet dhe si është e mundur se një portret të realizohet nga drithrat. Me sa unë pash edhe në rrjetet të tua sociale, ke një, le themi, një bagazh goxha të pasur të punëve të tua, jo vetëm me drithra, por edhe me fruta, që janë vërtet fantastike, shumë bukur të realizuara, dhe sikur se thash në fillim ti edhe mbajtës si tre rekordeve Guinness, dhe kryesisht ka realizuar portretet të figurave të njohura të presidentit Trump, të kancelares Angela Merkel, të Rita Orës, të aktorëve të njohur, se ndoshta nuk po më kujtohen të gjithë për momentin, të Adem Jasharit, i përzgjedh vet këto personalitete, si lind ideja? Po, fatmirësisht në jetën time kam pas fatin ta trashëgoj artin nga familja, e kam dhëntin nga Zoti. Artin e frutave jam munduar gjatë tërë jetës të realizoj, sepse me profesionin nga astronomi, dhe gastronomia ka qenë një urë lidhëse dhe rrëth artit të frutave. Me kalimin e kohës e kam vrejtë që edhe në mozaiket me përmasët të mdo nga rekordet Guinnessit, interesimi ka qenë njërë zakonisht i madhë, me përmasët të mdo kam këthuj në përmasa me të vogla. Vetëm, në kuto pak, cilat janë tre veprat le temi që ke marë rekord Guinness, për cilat nga shumë që ti ke realizuar? Po në vitin 2014 jemi certifiku për herë të parë. Kanë qenë dy emrat e lojtarëve, Ronaldo dhe Messit, të cilët kanë qenë pjesë e Real Madrid dhe Barcelonës. Si dhe në vitin 2017 ka qenë portreti i Rita Orës, po
disponimi që më ka mbet me veçant në jetën time. Si dhe në vitin 2019 ka qenë ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump. Aty ka qenë një mesazh falënderimi nga ndaj gjithë presidentëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si dhe ndaj popullit amerikan, që mendime dhe kontributi që kanë dhënë që shtetëfëmijë Republikës Kosovë që ne gëzojmë sot. Dhe sikurse pash pra çdo personazh, çdo personalitet që ti përzgjedh përkon me një periudhë të caktuar historike, le të themi, dhe me secilën prej tyre ti do t'i japësh një mesazh, sikurse është ai i Donald Trump që sapo e citova apo jo. Po, ai ta veçoj atë, po mu më vërtet jam falënderues jashtëzakonisht shumë ndaj presidenteve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kemi një kontribut të padiskutueshëm që ka dhënë populli amerikan për popullin e Kosovës. Unë jam mundu të jap një mesazh falënderimi, tentoj për një rekord gënjesi dhe të jem falënderues ndaj gjithë popullit amerikan. Ky ka qenë ajo ideja ime që tentoj për një rekord gënjesi, si dhe të jetë mesazh falënderues ndaj presidenteve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po, dhe personazhe të tjerë, pra të cilët janë në një periudhë kohore caktuar, sikur si ishte edhe presidenti i Ukrainës, Zelenski. Po, faljem se ta preva. S'ka problem. Jo, doja të thoja pikërisht këtë, pra që kanë lidhje me periudhën aktuale, le themi. Po, ka momente caktune që janë debat diskutimi në gjatë tërë botës që unë mendoj t'i realizojnë në atë moment. Mi po ka dhe disa figura shqiptare që mundona unë të jenë falenderuës ndaj aty njerëzve se më të vërtet kanë dhe një kontribut jashtë zakonisht të madhës, si që është familja e Ashave në përkaz, që është nuk di si mund të falenderojmë atë familje, dhe ka figura tjera shqiptare që mundona të ishfaqi. Presidente Zelenski kam realizu me mundu të japë një mesaj shpaqi. Luftën ne kemi përjetu në Kosovë, në luftë askush nuk fitën, kështu që shpresoj askush në botë të mos ketë luftë, ta shijojnë jetën në paqë. Alke, ndërkaj që arty do të vazhdoj, le të themi, të krijohet në përmjet dritrave, apo ke munduar të ndryshosh, të përdorësh diçka tjetër, si e ke menduar, apo do të vazhdosh me këtë mënyrë? Mundësia ime sot do të jetë, do të vazhdoj me dritra. Ndo një ide të rejë për momentin nuk kam të vazhdoj rrëth artit të format të përshme, mi po jetës nuk i djet, do një ka mundësi do tjetë në një moment që veçantë këtë me linë, nëse me linë do një ide tjetë rrëth artit të ndryshëm. Nërka Gjalkenti ndodhesh në Tiranë për momentin? Unë jem rrugës për Tiranë, nësë e kam një e që shpesoj të kam mundësi të realizoj, Qëfar konkretisht? Sonte do të shkojnë Tiranë, do të krye disa kontakte të bëjt një biset, dhe njësë do të shohim se shka do të realizohim. Nuk dëshiron të na e thuash? Po njësë është një koncert... Po, i Rita Orës. Njësë po njështë të mama artit. E kam një ide, me duhet të kontakte dhe të bisedoj, dhe për njësë besoj se do tjetë një surprise për Rita Ora. Por jo Rita Ora, sepse Ritën e ka realizuar njëherë. Po të shohim shka mund konkretisht të realizaj. Letemi, ky është projekti i Tiranës, ose përtej këti koncerti pra që mbahet nesër, qëfar është, letemi, në projekte të tua? Qëfar synon? Cilë është personajë, personalitet i Tiranës? Po, për njëse, kam një ide do të realizaj një Tiranë, që do t'ja kushtoj një figurës me famë botënore shqiptare, dhe me kalimin e kohës i kam disa ide dhe të shoh rreth mundësive që kam dhe t'i realizoj, apo mund të jetë diçka momentit apo qasit që mund të realizoj. Po, Alken, tashmë si një artist, prej disa vitesh që vazhdon këtë lloj arti, mbajtës i tre rekordeve Guinness, si ndjesh? Unë mundona ta vazhdoj qdo dit jetën si një qytetari thjesht Gjakovës. Puna ime let jetë të vlerësot nga nga publikut. Për mua në më dërtin një knaqësi e madhe kur puna ime publikot në shumë media botënore, sepse të pak të në të ka mundësi edhe unë si qytetari
komunës Gjakovës dhe i shtetit Kosovës, jem ma të mundësi unë rrëth punës të promovoj shtetin tim. Alken, dhe unë të falenderoj shumë që na dhe mundësi të komunikojmë së bashku, pikërisht sot në 5 shtator në ditën e shëntrimit të Nën Terezës, jo vetëm për portretin që ti ke realizuar mozaikun për to, po për të gjithë punën e deri tanishme dhe sigurisht ajo çka vlen të theksohet është edhe rekordet Guinness që tashmë mbajnë emrin tënd. Faleminderit Alkent edhe kështu na dhurof shpun sa më të mira gjithmonë. Grazie, mia, suksese juve.